Është fundi i vitit 2025, por askund nuk shoh atmosferë festash. Gjysma e Shqipërisë merr ushqimet me listë, gjysma tjetër sheh me gojë hapur listën e hajdutëve të qeverisë në SPAK. Ngjarjet e këtyre ditëve më kanë bindur më shumë se kurrë që kandidimi im ishte jo vetëm gjëja e duhur, por edhe një domosdoshmëri. E kur dëgjon që një biznesmen rrëmbehet, kërcënohet, dhunohet, vetëm që të tërhiqet nga një tender publik, e kupton që shteti jo vetëm po funksionon keq, por është marrë peng. Sot fjala e korruptuar nuk bën më përshtypje, sepse e gjen me bollëk në çdo institucion dhe shteti është bërë njësh me krimin. Dhe kjo aleancë nuk po vjedh vetëm para, po na vjedh sigurinë, jetën, po mbi të gjitha shpresën për një të ardhme më të mirë. Heshtja që ndodh mbas dhunës është ajo që më tremb më shumë. Një listë e gjatë me akuza nga drejtësia, një pjesë në burg ose në arrest shtëpie, por asnjërit nuk i shkon ndërmend të jap dorëheqje. Karçanaj? Jo. Balluku? Jo. Veliaj? Jo. Ky i rrugëve, ky i keshit, ky atje, kjo atje. Zero dorëheqje, zero përgjegjësi, as edhe një më falni. Dhe dosjet e SPAK-ut, ku mediat shihen në rresht në listë, jo në listën e borxheve, por në listën e shpërblimeve, si të ishte krejt normale, si të ishte pjesë e investimeve të shtetit. Dhe në këto momente kupton pse vendime që dikur dukeshin të vështira sot janë të domosdoshme. Ngjarjet e këtyre ditëve ma kanë bërë të qartë. Kandidimi im nuk ishte vetëm gjëja e duhur, por ishte gjëja më e ndershme për t'u bërë. Sepse çdo ditë kjo qeveri qëndron në pushtet, Shqipëria dëmtohet, ekonomia grabitet, shteti shkatërrohet, qytetarët frikësohen. Dhe sot, kjo aleancë ka hequr maskën dhe i ka shpallur luftë drejtësisë, demokracisë dhe qytetarëve të ndershëm të këtij vendi. Asnjë parti e vetme nuk e ndal dot këtë. Dhe nëse partitë duan vërtet ndryshim, duhet të kenë guximin të mbështesin zgjidhje jashtë vetes tyre. Intelektual, profesionist, aktivist, qytetar të angazhuar, njerëz që nuk vinë nga pazaret e pushtetit. Ne kemi nevojë për këta njerëz. Ndryshimi vërtet nuk vjen nga lart, por vjen nga qytetarët kur bëhen bashkë. Për fat të keq, nuk na u dha mundësia të bënim zgjedhje në Tiranë. Por kjo nuk do të thotë që përgjegjësia jonë mbaroi me kaq. Sot kemi një detyrë më të thjeshtë dhe më të vjetër sa vota. Të mos heshtim, të bashkohemi, të dalim në protesta, sepse kur shteti sillet si bandë, qytetarët nuk e kanë luksin të sillen si spektator. Është rasti për treguar që pushteti nuk mund dhe nuk duhet të jetë i disave përgjithmonë. Gëzuar miq dhe mirupafshim në protesta.